Përshëndetje, mirë se vini në kanalin tim në YouTube. Unë jam Silvana dhe ju them mirë se erdhët. Sot jam shumë e lumtur që mos më vjen re si këtë krajnë që e qoj gjithmonë kështu, por e marrë është bave, se dhe kush mjef e din që unë gjithu hapje dhe kështu. Edhe po thosha, sot jam shumë e lumtur se viti po nisë. Sot më duket se nisë viti, nuk ka nisë këtë muaj janar. Ditë që kanë kalu, sepse rale që më thanë vetëm Covid, temperaturë, sjara, i këshu me rrë. Kështu që sot është koha që unë fillu një etapë të re, po thamë. Një etapë të re, sa është një etapë të re, për thjesht diqa e re. Edhe kam marrë guximin me marrë këtë hap i tesh në këtë periud që është sjara e vogël, sepse kështu mund kujdesim edhe për sjarën, edhe mund bëj kursin e kështu me rrë. Normalisht një tjetër arsye pse jam shumë e lumtur është që mami jam ka ardh finally në Itali te unë. Mendoj disa kohë, nuk e di sa kohë mendoj, por mendoj, do të thonë, edhe unë momentalisht kursin e kam prej në shtëpi, sepse prej virusit nuk ban me shku në shkollë, por që është, do të thonë, normalisht me kanë në shkollë, sepse kamerat do të jetë hapur, e çdo gjë tjetër do të jesh aktive me pyetje etj. Kjo që sot është dita parë. Sot kena vetëm prezantimin, është 2 orë, nuk e di nëse kam e kanë 2 ora, kam kanë ma pak apo ma shumë, por gjithsesi, unë jam në dhomë tajme, edhe sjara me mamen, me nanën ndaje. Ashtë në përdhomë e tjera shpisë, kështu që nëse kam e pas sjara në vojë, mund të fiku kamerë dhe mund të merë me 5 minuta, por gjithmonë me kufje në vesh, që mas me mejtë mrapa. Kështu që shpresoj të shkojnë mirë, edhe mund të jem, nuk e di, dhe më thënë, ah, se harrova. Ky kursi është nimë se dentiste, që do me thanë mund të merë, mund për me punu në studio dentiste, studio dentiste së thuhet, po në studio stomatologike, si thuhet, fix. Kështu që ka me kanë nimësja e dentistit, me i dhanë pinësat, me i dhanë këto gjarat e bla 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 bla. Edhe kaqë. Kështu që koha që mu përgatitun me kompjuter, me tana gjarët që me kenë gati. Edhe më ne, nina, më shifna, më më të marri kursin, nërko du të filmoj nëse kam e marrë sjarë, nëse s'kam e marrë, si kam e shku kursin. Kështu që mos harën e të mëra një fat, edhe unë në kuptaj fatin të mëru me mba një subscribe, një koment, edhe thoni si aja vlenë që e ka marrë këtë hap, apo për rezikoj kod, po lodhe vidin kod, për me bërë një hap tjilë, kështu që pres komentet tuja. Sa vë kryve leksionin e parë dhe... What? Jam kështu shumë qana, këna super që anyway, me zi po e pres. Kam pas disa ndërrimet sjarës, por it's okay, it's everything okay. Dhe patmirësisht kam mamën që po më dhimën me sjarën, kështu që është kuha më shku direkt në hangar 3, këna dhe pësa është ora 1. Another day, më se kalu me shumë peripeci i virusin e bebe blackheart, kuha me më dollë në kafe me sjarën, edhe ja kam bu këtë të kryti për e këmë përë se dhe sjarë e shëfë dhe që e shqiri. Hema, të këmë bu kets. Kets të këmë bu më shpirë. Po, i tesë ali këvaj, mami. I tesë. Hei, si ashtë dhe shumë me vjedin dhe sa e shëfë që e shë. Kjo është aja që unë kam përbalë. Një laptop për 4 orë në ditë. Kam pas mundësin me filmu shumë, sepse s'kam pas shumë kohë se 4 orë me merë vetëm kursi, edhe sjarë darë më kohë në vetë, bla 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 bla. Kështu që po mundu me filmu sa ma shumë, nuk e di... Filmaj tesh më nejës, filmaj harraj, bahëm... shumë me nga trume, por që avash avash. Që gjaka me shkur duke në vetë. Dhe thonë që jam këthy me mësu, mas me studiu prap, mas i ka marrë diplomimin të shsovjet. Kështu që stres, por shumë. Mëra një fatë të këtë kursi. Koha me të rrik, pasë kursën. Konzulat një italiane Milano. Kështu që
pasaporta në dorë. Juhu! Super shpejt, kryva. Bye bye, Albania! Kryva punës shumë shpejt, që gjithë se herën tjetër kam prit. Te i parkur se sartë, për 10 minuta. Bashkë në pasaportën, kam marrë dhe kartën identitetit. Normalisht mund kështë e hupë para shumë viteve në Shqipëni, dhe më besoj 5-6 vjetë. Edhe finally bana dhe me kartë, me pasaportë, dhe pse nuk ashtë më shatë në gjatë, po edhe pse me mi pa kartë, ose gjatë nuk ka prish punë, kështu që por e bana që ta kemë edhe kartë. Se sa bajnë pasaportën pa kartë identitetit. Me kosër jenë vish me rosë. Që e kustumi i Zaras. Nërkohet e makina për pret Sjara me Dorati edhe me mame. Nërkohet e rëta shpi, harë me bugë, gënë vë Sjare. Kë moment për Sjarës në e mami tem. Edhe më kam shku të dentisti me më konsultu për një dhem që është më lanë probleme. Nuk më dhem, për ka kryu disa probleme tjera se ma jetë. Dhe deri tërë s'ka mujt me shku sepse kisha sjarën me vete me gjithë dhe nuk hatë dhe më thërë dhe me marru në antibiotik dhe të marrë antibiotik i kanë dhanë problem kërë që jam dëtyru me hinale dhe po shkoj edhe ihtë doktori dhe me pytë për antibiotik se që më kalan se nuk e di se ku i kam edhe me fillu me bërë qëtu gjo që duhet edhe kam e hek dhamin komplet edhe kam e lanë dhamin. Thanë ka me në ngujen pa dhamë për disa kohë sepse ka infekcion koci. Taksirat jem, qëqë. Let's go, në kohësat ka kënë të ndita, asë kam pas kurs. Por të ndita në rrugash. Të ndita në rrugash këptimin që tu marrë me gjanës sepse nga që s'ke kurs. Në edhe në të gjanët bashkë për i ditë. Dhe të qështë ora 4 për qëre, kam kam shumë afër shpisë edhe 4 kam takimi, në kërë që let's go. Shpeti shpeti dhe shofim që kam e më thonë, me më dhonë. Duhet me hek dhamin edhe më dhej një vjetë pa dham, dhe vësat më shdojnë shetë koci edhe pse këshu me pa nuk ka nëj problem dhami, nuk mjep nëj shqetsim, nuk kam dhimje. Por që duhet me hek, se për nëj shqe mund të nëllën që ndëm të ndam tjerë. Edhe kam takimin të mërkurën. Kështë që kam shumë frikë, kam shumë frikë se kur kam shku me linë sjarën. Mas të të pushe jam para, i lunë të rivoqë është të rrëndi. Në është tira parë që më përbëjmë mënaj parë, si jera mënaj vete, më rapa. Këna një dhëmë që këna një makinë, për duke të ka më shku një. Nëse jo, të më nalë dikohë në posë, këna më rapa. Këtë video këni po është shumë ditë mija, shumë jaftë mija, sepse realisht dhe më tha, kam filmu krejt pak, në ditë nërishme dhe i kam më shku bashkë. Por, sepse nuk është se kemë bërë në i gjokur që disë qa, virusi, mas i kalaj virusi, fillaj i kursi, etjer. Nërkohë, se dhe është dita funde që unja me dhamë në gojtë, a mund që ishë kështë, aaaaaa, këtë nuk kam e ka në mamë. Edhe këshu që kjo është dita funde, nesër kam e hekë, por këtë vlog, po e më dhe këto, këtë video po e më dhe këto. Në më falenëm që tarme që keni pa video të mija, video në teme. Nëse mëna që du të me pa dikush këtë gjyftaj që t'ja të regoni kanalin tem. Edhe një komente dhe një like në kjo kushtojnë si sanë kërse mu më jep një shumë motivim. Bashkë në më pa të video tjetër, dire të herë, bye bye!